Në çoban i kish pa majt do dhen, po s'ish konë fort marak ashtu. E verë si kullotke nëpër livadhe i çojke dhe në bjeshë krejt, po për dimën nuk u munojke pak m'jau bo ushqimin e m'i shti n'dimën qysh duhet. Edhe Kur erdh dimni, ju sos ushqimi, jau qitke krejt kapak qashtu. Ato dhajat tonë të dhe blegrojshin e bërtitshin e. Po, një delme ish kon pak si ma zhurmaxhi. Që ajo s'u nalke, ju që be, be, bërtitke, ky edhe pej oborrit aty pe nin, e u plaq sonte i tha, atëherë ju kthy delmja, Jo, tha plaq ti, tha se dushk të malit, tha më pa prema në atërë, tha verës, tash tha bile kishim hongër, sa më pështu mos më cofë krejt, e më dalë dyqysh pej dimni. E nesh vallaj, kur të majsh gjonë, ja du të me majtë qysh duhet, ja mos e maj hiq, se hin n'gjynah, bile kanë thonë të moçmit, edhe të nxanë afti i hajvanit.